Përshëndetje të gjithë fanlover, mirë se keni ardhur në Fan Day për këtë ditë, praktikisht edhe për këtë javë, se kështu bashkë të jemi çdo ditë nga hera të premte në 15:02.00 deri në 17:02.00 kemi çfarë të bëjmë, merrem me njëri tjetrin. Gjulia, të lutem, mund ta ulësh pak fare muzikën se është shumë e lartë dhe duket sikur po bërtashu si në miting, po më duket vetja. Gjithsesi, festat kanë ardhur në Tiranë, ule edhe pak. S'është akoma e lartë. Okej. Tani, kanë ardhur festat në Tiranë, janë ndezur drita gjithandej, festat kanë ardhur edhe këtu tek ne, ja ku e kemi pemën. Pak a shumë janë bordhur si pema sot me këto flokët, thjesht më mungojnë drita dhe zbukurimet, po do bëjmë një konkurrencë me njëra tjetrën. Kështu që më bëhet shumë qefi që në këtë muaj festash edhe ne kemi tani çuna u pres dhuratat aty poshtë pemës, paktën kur të vijë 31. Se kështu ndodh në çdo familje, uroj shumë që të gjeni ngrohtësinë edhe gjërat e bukura në familje dhe në shtëpinë tuaj për gjatë gjithë këtij muaji dhe gjëja më e bukur që duhet të bëni përpos dhuratave është të dhuroni dhuratat më të bukura kësaj bote që është dashuria, mirëkuptimi, të jeni afër njerëzve që doni, të hapni zemrën këtyre njerëzve e të tjerë dhe të festoni se edhe Tirana është goxha e këndshme. Për shembull, brëm kam bërë shëtitin tim më të parë pasi u zbukurua Tiranë dhe më vërtet pëlqeu. Okej, kishte ca vende me shumë dritë, ca vende pa drita fare edhe ngatroheshe, po çrëndsi ka kjo. Kështu që gëzuar për gjatë gjithë muajit festave, do ta themi pothuajse çdo ditë të fundit, edhe mos harroni çdo ditë ta bëni më të bukurën e mundshme. Çdo ditë mund të jetë festë në rast se ti zgjedh ta quash të tillë. Tani, ne do të nisim edhe sot, kemi rezervuar shumë gjëra interesante për ditën e sotme, ja tulem një çik. Duke filluar nga një Hello Fun, ku ditën e sotme vjen Gent Fatali, në fakt nisin si një artist me bashkëpunime, pastaj erdhi me disa produksione solo, ku secila ka qenë shumë simpatike dhe produksione suksesshme ndër të tjera. Do të bëjmë thashë theme për yjet ndërkombëtar, po edhe për shqiptarët, pse jo, do kemi shumë për të folur për këto të fundit, ato që janë përmendur më shumë përgjatë fundjavës, se nuk shkojnë fundjava pa një 2, 3 apo edhe më shumë thashë theme. Sigurisht do të sillim një Hot of the Day nga Sam Smith kësaj here, duke zbuluar një tjetër single të albumit të tij të fundit që edhe e riktheu fuqishëm fare në muzikë. Kemi rezervuar një cover song, në Facebook dhe në Instagram kemi pyetjen e famshme ku sot do të skanojmë klipin dhe këngën e fundit të MC Kresha dhe Capital T. Do të shohim se çfarë mendimi keni ju për këtë të fundit. Do përmendim të gjithë ditëlindjet e mundshme, do sjellim personazhe që kanë një ngjashmëri të frikshme me njëri tjetrin dhe muzikë shumë të mirë edhe energji pozitive. Kënga e parë që nis Fan Day është Florida dhe Maluma që javën e shkuar ne cilësuam edhe si Hot of the Day. Shohim këngën dhe fillojmë. Okej, në fakt sa herë më vjen ndërmend ose sa herë dëgjoj në një produksion në një këngë të Rita Orës, sigurisht të vinë kështu si në mënyrë jo vullnetare, ndërmend gjithë gocat me origjinë shqiptare, po që kanë qelluar shumë sukses në industrinë ndërkombëtare të muzikës. Sot do flasje për një ndër to, për Dua Lipa, po pak më vonë, kështu që sa më rehat dhe më ngrohet rinin konsultën tuaj, më shumë ta shihoni Fan Day, ma besoni. Dhe e kemi thënë tani më përgjatë orës 3 me 5 ose 15 deri 17, telekomandë fluturojnë në një cel të shtëpisë, nuk ju duhet për të bërë zap, nuk është e nevojshme. Gëzuar ditëlindjen të gjithë ato që festojnë ditën e sotme. Okej, që ti jemi realist, unë nuk kam dashur ndonjëherë ta kem ditëlindjen në muaj të ftohtë, po çka se dhjetor është muaji më i bukur, është plot me festa dhe njerëzit do bëhen pak më të dashur. A për inerci, apo se me të vërtet të janë shumë si ka fjorin, si ka produkti final. Unë kam qef shumë vdes, do më thënë që për ditëlindjet kemi qik sharënja, është ku bëja të fotot pa mendje. Kështu që në 10 orë ma do mendja që e keni pak të privuar. Jeni pak të privuar në këtë aspekt. Gjithsesi është gjithmonë bukur të festosh, cila do qoftë arsyeja apo motivi. Kështu që gëzuar të gjithë ato që sot festojnë ditëlindjen, edhe 100 vite sjellin për ju. Kështu që thuaj do keni 2 arsye për të thënë ato dëshirat. Një do të jetë kjo ditëlindjes, një është ajo dëshira që do ja shkruani babagjyshit në letër. Kështu që gëzuar ditëlindjen gjithë ato që festojnë. Sikundër, të shumë kanë qenë personazhe të famshëm që kanë festuar për gjatë fundjavës dhe e vërteta është që për një personazh që është i famshëm dhe më popullor, gjithë dynjaja e merr vesh që ka ditëlindje, se shkruajnë mediat për të, shkruajnë portalet si ka festuar, shkruajnë portalet kush e ka uruar, ke rrjetet sociale që e urojnë kështu masivisht e tjerë, ose më saktë keni dhe TV ku ju aty mund gjeni çfarë do lloj lajmi, edhe kush feston ditëlindjen, edhe kush zihet, edhe kush ndahet, edhe kush pajtohet, apo çështjet politike që këto kanë ngjarje të çuditshme nga dita në ditë. Kështu që vizita më e natyrshme që ju mund të bëni dhe për të harxuar baterinë në telefonin të tjerë është duke na vizituar ne në gjitha rrjetet tona sociale, përfshirë Facebook, Instagram, Twitter, kanalin në YouTube apo websajti intv.al. Tani, u mërzit e ti?
Tani, do të shkojmë se Fadioni, ne kemi pa qef të shkuar a shpirt. Inshallah nuk të zë gripi kështu me maksimumin e tij. Gjithsesi, sa po shumë antigrip para kohë edhe çaj. Të dielën ka festuar një personazh i njohur dhe i rëndësishëm i futbollit, mund të jetë Xherdan Shaqiri, pa çka se karrierën e tij e ushtron jashtë territorit shqiptar, i mbetet një figurë shumë e njohur edhe këtu. 27 vjetorin feston sot një super talent në futboll, ka festuar të dielën, më falni. Gjithashtu të dielën ka festuar edhe një moderator tepër i njohur amerikan, siç është Mario Lopez, 45 vjetorin ka shënuar. Marina vokalistja e Marina and the Diamonds ka festuar 33 vjetore në këtë të diel, dhe sot e keni hangover, kjo është më se sigur. Dhe dita e hënë shënon ditëlindjen e një aktorie dhe këngëtare të njohur nga New Yorku, pa çka se bën 21 vjetra, është shumë e talentuar dhe shumë e njohur tani më. Flasi për Hailey Steinfeld, e cila ka sjellë një sër produksionesh shumë interesante, ku ka qenë ato personazhe më së pari është bërë njohur me zërin e saj super interesant, pastaj kemi bërë lidhjen e zërit me figurën. Një ndër bashkëpunimet me të cilat pati një start shumë suksesshëm ka qenë ajo me producentin e famshëm Z, ne e sillim tani Starving. Kick your pretty feet up on my dash. No need to go. Ne kemi bërë pothuajse traditë, tani më se thua traditë, kam përshtypjen është fjalë shumë e madhe, po mbet edhe kjo një bindje ime. E kemi bërë tani më gjithmonë të pranishme këtë pjesën ku një personazh i njohur i showbizit, qoftë ky moderator apo moderatore, këngëtar apo këngëtare apo çfarë lloj profesioni tjetër të ketë, por që ka një farë impakti në publik. Ne zgjedhim që javas nis mbar me një ogur tjetër që është kjo funny video ose hello fan si të quajmë, ndryshe që vjen nga personazhet e njohur. Diçka është e vërtet dhe njëkohësisht edhe e rëndësishme, që mjafton një ogur apo një le të themi një faktor i jashtëm, që ti ta nisësh ditën shumë këndshëm, qoftë një këngë e preferuar. Në rast se ti në mëngjes për shembull shef programin tënd preferuar mëngjes e ke nisë ditën me gallak, apo dëgjon një këngë që të jep një lloj pozitiviteti, e ke nisur ditën mirë edhe po ashtu do të mbaroj. Si thonë gjyshet tona, siç ta nisësh ditën, ashtu do ta bitisësh, kështu që madje kjo është e vërtet për sa kohë ka gjeneruar dhe ka kaluar në vite edhe në shekuj. Tani kështu që nisur nga këto shprehje frazeologjike, ne kemi menduar gjithmonë që javat nis mbar, zgjedhim një personazh që të jetë edhe ogur i javës, kështu që nëse ju ndodhin gjëra të bukura apo dhe gjëra të shëmtuara gjatë javës, si fajin dhe merita duhet ja jepni Gent Fatalit. Sa ai është i zgjedhur në ditën e sotme si personazh i do të na përshëndesi ne dhe të gjithë shikuesit e Fan Day, edhe duke na uruar njëkohësisht një javë sa më të mbar, që protagonisti i Hello Fan për këtë javë dhe për këtë ditë është Gent Fatali. TV edhe përshëndetje krejt shikuesve që janë të na ndjek këto momente. Unë jam Gent Fatali, ju përshëndes shumë edhe ju uroj një javë sa më të mirë dhe sa më të këndshme. Ka nga re vetë sa s'ka ardhur veç për juve. One love. Ne përshëndesim shumë Gentin edhe muzikpresin produksionin të radhës, nisur nga fakti që ajo është një ndër personazhet me stil sa i takon muzikës që sjell këtu në industrinë e muzikës në Shqipëri. Tani që javat shkojnë mbar, nuk dëgjoni sad songs, kjo është më se sigurt, këtë e thot The Little Mix, no more sad songs. Nuk e di pse po mua kjo kënga më kujton gjithmonë verën. Edhe ma sjell kështu si një film me montazh me metrazh të shkurtër. Okej, që mos kalojmë kështu dhe të udhtojmë me imagjinat, do të ndalojmë tani në Facebook edhe në Instagram, tek një këngë e cila do ty nuk ta kujton kur verën, se para punës është lançuar në dimër dhe e dyta keni klipin plot me dëbor, me xhup, me shall dhe me maskime të kësaj natyre. Por flasim për dy personazh shumë të rëndësishëm në industrinë e muzikës. Në fakt, në rast se unë do të them bindjet e mia personale, këto të dy janë të preferuarit sa takon muzikës hip hop dhe e kam thënë tani më që unë jam MC Kreshator dhe kam qenë gjithmonë edhe këtë e kam cilësuar, por që kohët e fundit kam filluar të kem një preferencë për punën që bën Capital T edhe për faktin se sa ai impenjohet jo vetëm produksione që sjell, por edhe në koncerte. Ma besoni, këtë është një çun me këmbë në tokë dhe punon me të vërtetë shumë. Tani, së fundmi janë bashkuar dy emrat e mi të preferuar duke sjellë një produksion në titullin Numra. Javën që shkoi është lançuar si këngë, duke qenë se edhe vetë publiku apo mediat apo ato që duan muzikën e çunave apo edhe që nuk e duan, e kanë pritur së tepërmi, teksa kënga u lançuan, ne e kemi bërë tani më si praktik punën, vetë faktin që çdo produksion që sapo del e skanojmë në mënyrën tonë, duke bërë një pyetje të thjeshtë si u duk kënga e Capital T edhe MC Kreshës dhe përgjigjet tuaja pa filtra, komentet tuaja në Facebook dhe në Instagram, i lexojmë tani.
për të marrë kështu dhe një përshtypje të parë sa i takon këtij produksioni. Do ta nisim tek Zybe 11 që thot cool. Aman, apërtoni të shkruani ja 2-3 fjalë më shumë. Bella thot super, Steven thot është the best, Claudia thot pa pikë lidhje, vetëm këngë që nuk është muzikë, thjesht muzikë thot se për tekst është zero. Enisa ka vënë ca kështu zjarr fare. Pajtim Haka thot kot, Angela thot është super, Enkeleda thot bukur, Denisa thot kënga super, janë dy këngëtarët më të mirë, Angela Mario thot super, edhe i ka bërë tag dhe Kapital Tis. Lediana thot po besoj se bukur si këngë që bën Kapital Tis, super këngë thot Joy, ka po si gjithmonë thot Grisel, okej, është edhe MC Kresha diku në për këngë, se po më vetëm Kapital Tis. Abazi Bali thot kur dëgjoj këtë pjesë 100, 200, 500 10 vjet, pjesa tjetër. Okej, dhe mua më fiksoj pak mëzuri kur e thoshte kaq shumë. Alexa thot super këngë, Juliani zjarr fare, Isaku Daniel thot nuk është se ishte aq e bukur sa kënga më përpara, po ishte e lezetshme. Ndërsa unë kam një bindje tjetër, kam përshtypjen është nga këto këngët që në makinë çunave do t'ju shijoj shumë para punës, dhe e dyta, me dëgjimin e parë nuk do merrni maksimumin, duhet ta dëgjoni një 10 herë që t'ju fiksohet 100, 200, 500, e ta preferoni si produksion. Ne do ta sillim tani, e shohim bashkë. Ne jo pa qëllim tani vendosëm të këngën e Chris Brown në sfond, se sigurisht që Chris Brown e ka lexuar më shumë se as pushtetur atë lajmin ku dilte kështu një unaz bling bling e Rihanës me ku të gjuhën se sa çfarë vlerë të vetëm kishte, po një gjë të sigurt diamanti ishte sa që jam unë i qita kishte diamanti tek unazë dhe kjo ka qenë kam përshtypjen lajmi më i dëgjuar gjatë gjithë kësaj fundjavë, për vetë faktin se tani më the bad girl Rihanna që është vështirë ta shohësh një marrëdhënie ku i penjohet realisht dhe seriozisht. Rihanna më duket se do na martohet, se sa mund të jetë vërtet, kjo nuk e dim, po unaza tregon atë që unë citova pak më herët. Ne kemi dhe një foto, në fakt teksa Rihanna po dilte ku gjithmonë si çdo me personazhet e famshëm të Hollywoodit, po super të famshëm që fshihen gjithandej, unë mendoj që mund ta kishte fshehur dhe unazën, po mbase kjo është një mënyrë për treguar që shikoni pak se çfarë po ndodh me mua. Daily Mail ka qenë ajo e cila ka postuar për herë të parë foton dhe lajmin sa i takon 29 vjeçares Rihanna ku ndodhi në New York edhe fakti që ka patur një unaz diamante tek gishti i fejesës i martesës si quhet, na ka bërë të mendojmë që mund të ketë marrë në një propozim nga biznesmeni, miliarderi, ku dëgjohen çfarë është Hasani Rihanës, i cili pak kohë më parë zbulua dhe raporti që ato kishin, zbulua që ishte një çun romantik dhe i çonte lule dhe arusha Rihanës e tjerë, e të gjitha këto detaje kanë bërë të mendojmë që Rihanna po na martohet njerëz, se sa është e vërtet nuk dim ta themi dhe në rast se presim që Rihanna të na konfirmoj, as nuk do të bëjë se kaq kemi kuptuar që kur ajo e nisi me You Can Stay Under My Umbrella, Rihanna nuk është nga këto që u avëveshin lajmeve dhe nuk është nga ato që ju jep përgjigje lajmeve, kjo është shumë e sigurt. I shkreti Chris Brown, unë ka vazhduar të mendoj, domethënë, sikundër kështu ndodh kur shef filma vizatimor dhe lexon libra me fund lumtur, ka menduar gjithmonë që këto dy do kthehemi njëri tjetrin. Pastaj kur u kthye Justin Bieber dhe Selena, pse mos kthehet Chris Brown dhe Rihanna? Po mbetet për të parë shpresa vdesë fundit. Do shvendosim tek një lajm tjetër që të paktën për ne shqiptarët ka më shumë rëndësi se në fund ditës kujt po intereson sa martohet a nuk martohet Rihanna, ëh? E kanë serisi. Dua Lipa është përballur me një tjetër sukses të saj edhe ne mund të themi me plot bindje që të gjithë dhuratat që Baba Gjushit mund t'ia kërkonte i ka marrë tani më përgjatë muajit fundit të 2017-s. Pak ditë më parë ajo cilësua si më e kërkuara në Britani duke lënë pas emra shumë të mëdhenj siç mund të jenë Rihanna apo Beyoncé të tjerë. Britanikët çmenden pas Dua Lipës. Tani më ka një tjetër sukses. Ja ku është fotoja që e dëshmon këtë të fundit. Flasim për albumin e fundit të Dua Lipës që mban edhe titullin e ka emrin e Dua Lipës, domethënë albumi Dua, është shpallur kështu si më i shituri sa i takon këtij viti, edhe kjo është edhe ajo plot 4 milion kopje në Britani, dhe kjo është pllaka ngjyrari që e demonstron, dhe sigurisht që Dua Lipa teksa ka postuar foton ku tregon suksesin e saj të radhës që është nga këto sukseset më së të madhe, shkruan që unë nuk jam e çmendur por ju jeni të çmendur, duke dëshmuar gjithmonë më shumë sukses që Dua Lipa ka dhe sigurisht është më së merituar se ju e dini tani më që unë kam një dashuri të madhe jo vetëm për Dua Lipën si artiste dhe si muzikante, por edhe për portretin e saj. Unë mendoj që është shumë e bukur. Le të shpresojmë që edhe 2018 të jetë viti i Dua Lipës, ne ndihemi gjithmonë më të lumtur edhe më krenar. Tani Justin Bieber me Friends. Kam haruar që se mbëjnë sekret.
E dini që përgjatë fundjavës unë hëngra byrek një dhe ka qenë e diela më e bukur e jetës time. Nuk e mbajta dot për vetes, unë kam qef shumë që këto momentet e bukura ti mbaj për vetet, mos i ndaj, po ishte më e madhe se unë sa që e nxora dhe në Insta story. Po në rast se doni të më surprizoni në këto raste festash, përveç se byrek, kam qef edhe në sillni ndonjë chips nga këto replay. Mos e bëni zemrën ngur, bëni kështu dhurata të këndshme, se ne kemi shumë dhurata në kuadër të replay dhe fan. Unë e kam thënë të premten, edhe mbase mund të kem folur pak më shpejt se duhet se e kam zakon ta bëj sot fundit. Sot ta them qartë, bukur dhe pastër. Ne po bëjmë diçka shumë të bukur në këto festa dhe është gjithmonë këndshëm që ti jo vetëm të hash diçka, në rastin konkret replay, po të shijosh këto së tepërmi dhe kur ti ke momente të bukura për ta rikujtuar është akoma dhe më këndshëm. Tani se çfarë thash ishte pak e vështirë për tu deshifruar. Shkurt dhe shqip, replay dhe fan është një konkurs që merr jetë dhe mori jetë që për javës së shkuar. Po flasim kështu për të gjithë ju që e mbushni jetën me çaste gazmore dhe ky është misioni i vërtet dhe keni bërë gjën më të bukur në pod. Sigurisht që duhet i bëni replay sa më shumë situatave gazmore dhe gallatave që kaloni për ditëshmërinë tuaj, që dita të jetë e bukur dhe në fund ditës ndiheni kënar për gjithë gjërat e bukura që keni dhuruar vetes tuaj po dhe njerëzve që ju rrethon. Po ndër të tjera, ju duhet të xhironi momentet pikante dhe fani. Kështu që sillni, dërgoni, krijoni një video gallat, një video fani, sa ju takon momenteve të përditshme jetës tuaj. Kjo mund të jetë një video që ti e shet dikun dhe të ka bërë shumë për të qeshur. Mund të jetë një video që e bën ti dhe i ka bërë të tjerët për të qeshur. Mund të jetë një prank ose një lojë që i bën një mikut, një familjari e të tjerë, apo prindërive në shtëpi, se këto mund ta bëjmë shumë, apo gjyshit dhe gjyshes. Kështu që një video që ju duket fani, mjafton na e dërgoni në emailin fan@tv.al ose në Facebook TV Albania. Ne do t'i mbledhim të gjitha videot tuaja dhe video që kanë më shumë shikime do t'i uploadojmë ose shkarkojmë në Facebook. 3 video që kanë më shumë shikime dhe janë pëlqyer dhe parë më shumë, ne do t'i transmetojmë të premten këtu në Fan Day dhe jo vetëm kaq, këto 3 fituesit me më shumë shikime të videove që do të dërgojnë, videove fani që do të dërgojnë në fan@tv.al edhe në Facebook, do të fitojnë Bluetooth speaker. Jo vetëm kaq, gara dhe replay the fan fillon për gjatë gjithë javës, për 4 javë me radhë. Konkretisht, këto 3 fituesit do të premtes do të garojnë me njëri tjetrin për të fituar një çmim ekstra të madh, siç është një iPhone 8. Kështu që ka një arsye më shumë për të shijuar replay dhe një arsye më shumë për të fituar dhe për të bërë gallat, për të bërë replay dhe fan dhe për të bërë video. Kështu që mos harroni, keni kohë deri të premten të na nisni videot tuaja fani gallat për qeshur në fan@tv.al edhe në Facebook TV Albania. Jo vetëm të hani replay, jo vetëm të shijonin maksimum, po edhe fitoni, kjo është gjë shumë e mirë. Shohim tjetër këngë. Personazhin të cilin ne kemi zgjedhur sot ta diskutojmë ose më saktë të bëjmë të shëtitjen dhe në rrjetet e sociale, përgjithsisht në Instagram, është një personazh që nuk është se shkaton në Instagram me postime, është personazhi më shumë influencë në industrinë e medias, sa e takon gjithmonë atij lloj zhanri që ai preferon dhe moderon, po flasim për Ardhitje Brejan dhe një detaj që nuk mund ta përmendur është që gjyshja ime mund të jetë fansja më e flaktë e Ardhitje Brejan, vërtet për Ardhitje, nuk e shpjegoj dot, si nuk i humbet asnjë puntatë së dielës shqiptare. Gjithsesi ai bëhet një personazh edhe ndoshta një shkollë moderimit dhe këto mund ta citojnë cili do që mund të ketë punuar apo ka qenë për krah Ardhitje Brejan. Tani, ne kemi bërë diçka tjetër, kemi shëtitur në Instagramin e këtij të fundit për të dhënë sigurisht një konotacion akoma më fani, përpash se sa mund të ketë ndryshuar në filtrat apo në mënyrën se si ka postuar apo në identitetin që mban në akauntin e tij privat në Instagram, në të cilin ai ndjek vetëm 2 persona dhe janë anëtarë të familjes së tij. Shohim çfarë ka ndodhur, foton e parë dhe foton e fundit në Instagram. Këtu jemi tek fotoja e parë që më shumë do të shohësh Eli Farën dhe Tunën, kjo është shumë e sigurt. Në postimet e parë të moderatorit dhe producentit shqiptar, shohim një foto që nuk është artistike, kjo është shumë e sigurt, është një foto ku pozon bashkë me Tunën dhe Eli Farën, një foto që ka marrë 455 like dhe 7 komente, ndërsa sot situata është komplet ndryshe. Në ditën e sotme, ne e shohim Instagramin e tij me 330.000 ndjekës dhe në foton e fundit shihet me anën e vogël. Fotoja ka shkuar mbi 30.000 përqindje dhe komentet janë të shumta, rreth 400 të tilla. Është një personazh që gjeneron shumë pozitivitet dhe njerëzit kanë gjithmonë dashamirësi për t'i treguar në komente, edhe për të vlerësuar punën e tij dhe çfarë do gjëje që ai bën, në cilën realisht i penjohet shumë. Kështu që nuk është nga këto Instagramet që ka kështu fanpage apo ku dëgjon çfarë, po ke të gjitha këtë grupet që komentojnë dhe kanë gjithmonë diçka pozitive për të thënë. Ne do të ndalojmë tani tek një bashkëpunim as pak i zakon midis Machine Gun Kelly, ex Ambassadors dhe Bebe Rexha Home. Ain't nobody like you, and I never had a love like
Do të sillim një tjetër Hot of the Day në ditën e sotme. Kam dëgjuar që këtë javë temperaturat do vjojnë të jenë kështu jo dhe kaq të ngrohta dhe jo në favorin tonë, që situata do ftohet. Për të arsye këtë Hot of the Day na shërben në mënyrë metaforike flas gjithmonë më tepër. Tani, në ditën e sotme vjen ai mbreti i baladave. Kjo është më se sigur. Po flasim për Sam Smith, i cili diti shumë mirë të konvertojë ndjesinë e shëmtuar që i la një ndarje, e konvertoi në muzikë dhe ky e fundit u konvertua në një sukses të madh dhe ky e fundit u konvertua në një ndër personazhet më me influenca i takon muzikës, baladave dhe muzikës së ndjerë. Pas një viti e ca pushim që bëri dhe pas një viti e ca duke humbur kilogram, erdhi më fit se kur, më i dashuruar se kur, edhe më on top dhe i talentuar se kur. Duke qenë një produksion Too Good at Goodbye, që ishte kënga e parë që u lançua si pjesë e albumit të tij që ka shumë pak që është lançuar, i cili përmban brenda 10 singull muzikor, dhe pas këtij produksionit dhe suksesit të madh që pati, ai vjen me një tjetër këngë. Okej, vlen të thuhet dhe duhet ta përsërisim që kënga që ne do sillim tani, e krijuar dhe kompozuar po vetë nga Sam Smith, është disi, domethënë nuk ka nota aq melodramatike siç kishte kënga paraardhse, është disi më normale si produksion dhe sigurisht i bukur për sa kohë e këndon apo e ka krijuar Sam Smith. Në klipin në fjalë dhe në këngën në fjalë, produksionin e tij të fundit, pjesë të albumit gjithashtu të fundit, ai tregon edhe vlerat e tij si aktor, edhe këtu po që ne mund t'i japim një çmim se s'bën. One Last Song, ky është titulli i këngës, pjesë e albumit The Thrill of It All, është hedhur tani më në treg edhe albumi. Në klip ne e shohim si një këngëtar talentuar, si një kompozitor talentuar, si një çun plot për plot me dashuri dhe mbi të gjitha si një djalë i talentuar edhe në aktrim. Shohim tani kënga më e fundit nga Sam Smith sot, Hot of the Day. They can't find me. You're waking up to remember I'm pretty. And when the chemicals leave my body, yeah, they're gonna find me. Ai ishte djalë me shumë influencë, në fakt tani do flasim për një lajm sigurisht gjithmonë lajm më të lexuar, janë këto me skandale, o këto ku zbulohet një çift ku demek ti ke parë dy foto dhe bashkuara të foto dhe del ky çift kështu si papritur. Konkretisht, personazhi që është edhe protagonist, në fakt janë dy personazhe protagonistë që nuk është se janë shumë të njohur në media apo bëjnë diçka për cilën fliten çdo ditë. Njëra është modele po që jeton në Amerikë tani më, Megan Dokaj, dhe tjetri është nga këto çunat plot për plot me stil, është edhe një djalë shumë sportist, ne e kemi patur edhe në studium dhe të tjera, është Fatmir Hysembelliu, që flitet për jetë gjithmonë më shumë për jetën e tij luksoze që bën. Edhe për këto të dashurat nga java në javë, si duket, tani më, duke ka qenë gazetar të portaleve të ndryshme, duke bërë lidhje midis fotove dhe pushimet që po kalojnë dy personazhet, rezulton që ato janë po të njëjtin vend dhe shtrohet shumë një pyetje, një pikë pyetje në fund sigurisht, shtrohet një pyetje e cila bën të mundur ose bën që ne të mendojmë që Fatmir Hysembelliu dhe Megan Dokaj pasi po i kalojnë pushimet bashkë, përse kohë po i kalojnë pushimet bashkë, mund edhe të kenë diçka bashkë. Janë disa foto që tregojnë që biznesmeni në fjalë edhe modelja janë në po të njëjtin vend dhe po pushojnë kështu në Miami, në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ka qenë një sër foto që tregojnë që janë në po të njëjtën pishinë, në po të njëjtin hotel luksoz në Miami, e të tjerë dhe kjo ka bërë që për Fatmir Hysembelliu dhe për Megan Dokaj që është në karrierë modele dhe po e ushtron profesionin e saj në Shtetet Bashkuara të Amerikës, e fotografuar dhe nga Fadili Berisha, ka bërë që të mendoj që ato mund të kenë një raport dashurie mes njëri tjetrit. Një gjë është i sigurt, do të vi mohimi ose pohimi shumë shpejt, ma besoni. Unë personalisht nëse mund të jap mendimin tim, dyshoj që mund të ketë diçka mes tyre. Tani, një tjetër lajm që ka përshtypjen ishte më i rëndësishëm dhe më i përfolur se i pari, është ky me Tunën dhe me Patrisin. Domethënë, këto zona të çmendën, që është vërteta. E bën pak ping-pong të muhabetin që o janë, ose janë, uzun, nuk uzun, unë da, nuk e ndjekë me njëri tjetrin në Instagram e tjetër, se tani çdo gjë vërtetohet ose jo nga Instagrami dhe kjo është e tmeshme kur e mendon. Që Tuna është njëri impulsiv, këtë e dim gjithë, paktën që e njohim. Ka qenë Robert Berisha ai që nuk mban ka sekret, kështu që kujdes, mos i thoni më kur gjë Berti Zënorës, se Roberti i nxjerr të gjitha dhe nuk lë asnjë sekret. Konkretisht i pyetur për situatën e Tunës dhe Patrisit, ai ka treguar që domethënë në një mënyrë apo një tjetër, kështu nga Kina, e ka pranuar që këto të dy kanë patur një grindje, sepse Tuna pas ka qenë nervoze, pas të zanisit të tjerë. Po ajo çfarë na pëlqeu të dëgjoni është fakti që tani më janë mirë, madje po planifikojnë të bëjnë pushime në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Shqyrë se nuk po na zinë se gjumi teksa mendonim që Tuna mund të ndahet nga Patrisi, a thua se është herë e parë. Do të shkojmë tani tek një tjetër këngë. Okej,
prit pak tulem se kjo është një ndër pjesët e mia të preferuara që ne sjellim gjithmonë në fanbase. Po bëhen tani më së bashku me këtë 3 javë rresht ku ne takojmë student. Ka qenë kënaqësi vetëm, sigurisht e ke plane të tjera, por edhe gjithmonë më shumë hapësirë studentëve. Dhe ka qenë shumë këndshëm të takosh njerëz me shumë energji, që kanë gjëra shumë bukura për të dhe dëshirë për të bërë gjëra të bukura dhe të mëdha ndër të tjera dhe që gjejnë kohë në orarin e tyre dhe në përditshmërinë e tyre të tetë mbushur me leksione, me provime, me kolegiume, gjejnë kohë për të takuar jo vetëm me mua, por edhe me bashkëmoshatarë të tyre dhe për të diskutuar çfarë lloj problemi. Është shumë e thjeshtë, thjesht takojmë një pas dite të caktuar që e saktojmë së bashku dhe të shijone shumë të flasësh për çdo gjë që i shqetëson, për gjëra që duan të bëjnë, për ëndrat e tyre, për shqetësimet e përditshme, duke pirë një çaj dhe të gjitha këto ne i themi edhe përpara kamerave, edhe i transmetojmë si një episod të radhës në Fan Day Talk. Kështu që të gjitha ato studentë që kanë diçka për të thënë, ato të rinj mbi të gjitha që duan të takohen për ndarë një eksperiencë ndryshe, për të konsumuar një gotë çaj dhe për të folur me mua, po dhe me bashkëmoshatarët për çdo gjë që i shqetëson dhe për të ndarë mendimet e tyre. Pse jo? Mund të bëhen pjesë e jona duke na shkruar një emër, mbi emër dhe numër kontakti në fanday@tv.al. Unë me sipres të kem mesazhe dhe emaile të tjera. Të kem dhe takime të tjera që realisht japin një ndjesi shumë po shumë të mirë. Episodi i tretë sjell ca student shumë të këndshëm, megjithatë shumë simpatik dhe që kanë diçka për të thënë, më saktë kanë shumë çka për të thënë. Unë i përshëndes që ishin pjesë e Fan Day Talks, ne do të kemi takime të tjera dhe ne ndjekim tani episodi i tretë i Fan Day Talks. Përshëndetje të gjithë shikuesit e Fan Day, gjithë miqtë tuaj që keni ardhur sot. Ju përshëndesim nga edicioni i tretë i Fan Day Talks. Ne jemi mbledhur përsëri në barin që shkojmë zakonisht me gjithë studentët që janë bërë pjesë e nismës deri tani. Çajin e kanë mbaruar pothuajse të gjithë. Si kundër dhe janë bërë me sa kam dëgjuar miq me njëri tjetrin. Unë zakonisht falenderoj në fund, po falenderoj edhe këtë hyrje. Faleminderit që erdhët, që faleminderit që përftesën. Më pëlqen shumë edhe inspirohem për shoh rastet të studentëve që kanë diçka për të thënë dhe duan ta thonë, edhe inshallah shtohen rastet e kësaj natyre. Unë jam gati, jeni gati edhe ju? Se unë do të dëgjoj, ju do flisni. Okej. Sigurisht nisim nga era, do nisim me një prezantim të secilit, emër, vjen dhe shkolla. Okej, Greta Alkanjari, studioj financë, viti i parë. Jam e re në universitet, kështu që kam shumë për të thënë për problemet që mund të hasi një student. Quhem Zilfi Buci, kam mbaruar shkenca politike, master profesional, qeverisje dhe politika publike. Okej. Quhem Enxhi Dexhani, studioj në Universitetin e Tiranës për gazetari. Një Martela, studioj për marrëdhënie dhe komunikim me publikun. Do na fundosh? Po. Quhem Redian Ismaili, jam student në vitin e tretë në Fakultetin Gjeologji Miniera, Universiteti Politeknik i Tiranës, studioj dekën inxhinieri gjeologjike. Ku doni t'ja nisim? Nga doni t'ja nisim? Ndoshta nga oraret. Tek oraret e universitetit. Nuk e di, domethënë ka edhe universitete që oraret i kanë të rregullta, besoj që nuk ndryshojnë çdo ditë, po ka dhe universitete që janë të shumë, besoj edhe këtë, që oraret i kanë pak të komplikuara, i kanë orare të zgjatura, të vona, por orari i zgjatur nuk bën vetëm që studenti të lodhet nga mësimet ose të ketë atë stresin e shkollës, por bën që një student i cili do që të vazhdojë një kohësisht duke ndjekur studime, do që edhe të punoj, e pengon shumë orari i zgjatur. Domethënë, në fakultete të ndryshme ti mund të bësh mësim 5 me 6, 6 me 8, i ke orare të shkëputura. Edhe në qoftë se ai do që të fillojë një punë ose diçka të tillë nuk mundet vetëm për shkak të orareve të shkollës. Dhe në qoftë se ti i thua pedagogut për këtë pjesë, thotë që je në shkollë, si o shkollën o punën. Një tjetër gjë negative për këtë është fakti që ndonjëherë nga oraret e zgjatura dhe që bëhen pushime ndërmjetme, ka disa të cilët nuk e kanë distancën shkollë-shtëpi shumë afër dhe detyrohen që të frekuentojnë bar ose diçka të tillë. Kjo normal që ndikon te kostoja sepse çdo student ka një kosto të limituar, themi, nuk është se duhet ta menaxhoj vet. Dhe një tjetër gjë është sepse ndonjëherë humbet edhe interesi kur ti bën orën pasdite dhe nuk është se është interesi si në mëngjes ku shkon gjithë energjive. Nuk e di sa është vërtet, por gjithashtu nga takimet që kam bërë me Trin,
kam dëgjuar dhe mbaj mend kështu si jo dhe kaq të qartë në shembull të kësaj natyre që ne thoshte na afishohet orari, kemi një orar që fillon në orën 8 me këto hapësira dhe pushimet dhe përfundojmë diku te ora 2. Po tani çfarë ndodhte? Në leksionin në X leksion me Y pedagog, ai thoshte që këtë lëndë nuk do ta bëjmë në këtë orë që shënuar në orar, po ta bëjmë të premten pas ditës se unë jam punë në administratë. Ato janë marrëveshje të brendshme, pastaj që ti studentët bëjnë me pedagogët. Ne nuk mund të kundërshtojmë ose edhe kur kundërshtojmë shumë të pakta janë ato raste besoj që problemi në vendin ton përveç orareve të papërshtatshme është edhe si thonë qasja që kanë bizneset ndaj punësimit të studentëve, të cilët nuk është se i marrin parasysh me orare të kufizuara, me orare part-time ose orare fleksibël. Ata janë me një qëndrim komplet strikt që ju thonë ne kemi këtë orar, nëse doni të punoni, duhet të sakrifikoni shkollën. Edhe këtu domethënë është fenomen mjaft i njohur në Shqipëri që student braktisin shkollën për të bërë shkollën. A ka ndodhur me ndonjëri nga ju që të ketë humbur mbasi një lëndë ose disa leksione për shkak të punës? Apo nuk keni tentuar deri tani? Ndoshta nuk kemi tentuar që të gjejmë një punë, se mund të na hap probleme më vonë me shkollën. Po çfarë mendoni se një student, për shembull, duke qenë se është si deg më e rrallë, po flas për inxhinierët. Si është pak si deg më e rrallë, po ashtu sa e ngërkuar edhe e vështirë. Konkretisht, kur ti të marrësh diplomën, çfarë puni bie të bësh? Programi studimor bachelor nuk ka të përcaktuar ose të detyruar një praktik. Po. Si që janë tek të tjera të ekonomiku që është e detyruar praktika apo tek mjekësia, dega inxhinerive nuk ka praktikën e detyruar. Ne jemi në një kryq për sa i përket praktikës, kemi mësuar vetëm pjesën teorike të studimeve, dim se çfarë është për shembull në rastin tim që studioj për inxhinerinë e profilit naftës, gazit dhe ujit. Di gjithçka për naftën, gazin dhe ujit, di vendburimet në gjithë Shqipërinë, por nuk kam shkuar, nuk e kam prekur, nuk e kam studiuar nga afër. Kam studiuar vetëm në një laborator që pedagogët e shkollës bëjnë maksimum i shfrytëzojnë çdo gjë që kanë në dorë në ato laboratore për të na dhënë sa do pak dije, por ne vërtet e ndijmë shumë këtë pengesën e praktikave në terren dhe vetëm gjë që ne të prekim terrenin është kur ne të futemi në punë. A keni zgjedhur ju gjithë shkollën që keni dashur dhe që mendoni se meritoni? Domethënë keni ditë me çfarë më zgjedh që ti jam kështu të nxjerrë në përditshëm? Po, besoj se po. Unë këtë kam të shkruar dikush apo ka qenë një kështu llogari shpejtepikëve momenti? Informacioni në internet, pak të ndeka ime është dhe re. Marrëdhënia Republikës. Para ka ekzistuar përpara, më tepër që dhe kam hyrë në internet, kam kërkuar plus që edhe më kanë sugjeruar fakt. Edhe ma kanë përshkruar si deg shumë të mirë dhe realisht ishte deg shumë e mirë dhe është ajo që unë dua. Ekziston edhe fenomeni i përhapur që studentët e rinj nuk janë të mirë informuar për degët e reja siç janë probleme. Flas nga eksperienca ime, domethënë financën e njëja si deg sepse është mjaft e përfolur ose e ke pak idenë se si mund të jetë një financiere ose dikush mendon është dikush që punon në bankë. Është e njohur nga emri, por kishte plot deg të tjera që mua më këshillonin që s'ja kisha idenë se çfarë ishin ose me çfarë kishin të bënin. Në momentin e parë që isha maturant aplikova për degët, ndesha dhe unë me fenomenin që nga shumë degët që ishin në atë formular nuk i njihja. Duke qenë se studentët regjistrohen në për degë caktuara thjesht për të mbushur atë numrin, për të mbushur kuotat, në vitin pasardhës përfundojmë duke me studentë të cilët lënë mësimin, praktisin degët e studimit, sepse nuk kanë interes, nuk përballojnë edhe ngarkesën e madhe. Ndërkohë që tregu kërkon njerëz pasionantë në profesionin e tyre, pra që e bëjnë me dëshira të gjë, edhe që kërkojnë shumë, punojnë për të arritur shumë gjëra, edhe normalisht do ketë më shumë prioritet mund si për të konsuar. Që në gjimnaz është kjo ideja që kush është i mirë në lëndë shkencore, kush do të vazhdojë mjekësie, kush do është për matematika apo fizik, edhe këta lloj nxënësish i ndihmojnë shumë edhe i favorizojnë shumë. Kaq vite, sidomos ju, në kaq shumë vite që keni kaluar si student tani më, kush ka qenë gjërat që mbasi ju kanë prishur edhe fundjavën kur jeni kthyer në shtëpi e familja ose diçka që definitivisht doni ta ndryshoni përpas ardhsit? Personat që punojnë aty duhet jenë ata që janë të edukuar, jo aq arrogant, edhe duhet jenë më të shërbim studentit.
Kur thuat persona që punojnë aty, e ke fjalën për pedagog, këshill studenti, sekretar? Do thoja sekretarët, sepse në momentin që ti shkon për të kërkuar atë që takon me drejt dhe tek e fundit është në shërbim të studentit, tregohet komplet arrogant, që tek pjesa e gjesteve, pastaj tek fjalët dhe mënyra se si trajton duke thënë du të vish pas disa ditësh, ndërkohë që ai dokument duhet patjetër, qoftë edhe për shkollën. Dhe pas disa ditësh nuk. Dhe sidomos studentët e vitit të parë, që nuk është se din shumë, domethënë të orienton ambientet e shkollës ose të drejtojnë dikujt edhe i strollatin shumë. Edhe e keqja është që nuk kemi si ta ndryshojmë në studentët, nuk e diku ku ta ankohesh ose dikujt ku ti thua. A ka këshill studentësh apo është legjendë urbane? Unë kam qenë për shembull antar i këshillit studentor. Është gjithmonë kurioze. Si shumë gjëra në Shqipëri fiktive, si shumë gjëra. Është thjesht gjëja thelbësore, pra ne bashkëjetojmë me librin gjatë gjithë jetës tonë. Ndërkohë që në universitet ku është ajo hapësira ku lexohet, mungojnë bibliotekat. Që është problem i jashtëzakonshëm. Është në çdo biblioteka sigurisht, po është problem dhe duhet ta themi dhe të vazhdojmë ta themi, por mos të ngeli vetëm këtu. Shumë vërtet. Unë ju falenderoj shumë që ishit. Ishte plot ide dhe realisht ka pëlqyer shumë ky takim. Faleminderit. Ju falenderoj. Tani do bëjmë foto. Did she get that job she wanted? Do të shojmë pak sot copy-paste, se i kemi shumë që kur e kemi nisur si rubrikë, le ta themi, por se urrej shumë kur them rubrikë për emisionin. Nuk mendoj që kishte kaq shumë njerëz që janë copy-paste, po tani më vjen ndërmend ato tipologjia e komenteve që më shkruajnë fare që thonë me kaq shumë operacione janë bërë gjithë një lloj ose me këtë make-upin janë bërë gjithë një lloj dhe praktikisht nuk kanë faj, por nuk është ky rasti që ne do të zbulojmë. Po sillim këtu personazhe që kanë një ngjashmëri të tmerrshme me njëri tjetrin në disa foto, në disa lloj make-up-rash, në disa lloj flokësh e të tjerë. Kush janë personazhet sot ne i kemi cilësuar si copy-paste të njëra tjetrës, referuar ngjashmëri të madhe, ne i zbulojmë tani. Shohim unë monitorin ju ekranin në shtëpi dhe zbulojmë Hailey Baldwin ndryshe njihet si një modele e njohur dhe një shoqe e ngushtë me Kendall dhe Gigi Hadid. Dhe ajo të çfarë i ngjan dhe pesë në rastin konkret është Blerta Leka, përfaqësuese e Shqipërisë në Miss Universe këtë vit në Las Vegas, e ftuar tek një kat më lart, po ka sjellë një hello fan në emision dhe është një gocë shumë e këndshme. Të dytët që ne i zbulojmë janë Action Bronson, që është shef shumë i famshëm dhe një kositet dhe reper i suksesshëm që njihet edhe si Mr. Baklava ose diçka e tillë. Është një copy-paste me Rag & Bone Man, i cili është zhdukur, po ne mbajmë mend gjithë si krijuesin e superhitit Human, i cili një kohë të mirëfillt u shndërua në një virus ndërkombëtar, dëgjoj kudo, shpërndaj kudo, se ku është tani Rag & Bone Man. Duhet të shpallim në kërkim në një ndër ditët në vijim, kjo është më se e sigurt. Kush është kënga që vjen tani më e bukur e momentit? Ed Sheeran në Perfect. Though we did it broke as a bottle of wine. I didn't move to the city to count on my pennies of worship the Hollywood sign. Just say hey man, nice to Në ditën e sotme, sigurisht çdo ditë një hapësirë të veçantë ja dedikojmë cover song ose këtyre artistëve të talentuar shumë, që në pamundësi për të krijuar produksionin e tyre të mirëfillt, bashkëpunimi një videoklip dhe për ta pompuar kudo nëpër media apo dhe në radio, ndër të tjera, sjellin një version shumë ndryshe. Sigurisht duke nënvizuar talentin e tyre të madh, si në versione të produksioneve të artistëve të tjerë. Në ditën e sotme, një version shumë ndryshe, shumë të këndshëm, që sigurisht do të marrë like nga ana juaj edhe vëmendje dhe dëgjimin, është produksioni dhe bashkëpunimi i fundit i Fifth Harmony, që tani janë të fortë, kemi thënë, pasi iku dhe janë mbasi Camila Cabello nga grupi. Ato ja kanë dalë më së miri, edhe 4 tani më dhe jo 5, duke patur një sër produksione të suksesshme. Një ndër to është ai me Pitbull, Por Favor, kështu e ka titullin, dhe bekuar qofshin ato telenovela spanjolle që kemi parë, që dim ja 2-3 fjalë dhe dim ti themi mirë dhe ti përkthejmë mirë ndër të tjera. Ne nuk do të sillim versionin origjinal. E keni dëgjuar dhe sot dëgjuar këtë fundit, por do të sillim një version shumë simpatik të këndshëm edhe që pa diskutim do t'ju pëlqej. Artistja e re e njohur në portalin YouTube që e sjell është e re në 2 kuptimet e fjalës, edhe për vetë faktin se nuk është nga këto që sjell shpeshherë, tani më sapo ka filluar të krijojë portalin e saj edhe accountin personal në YouTube me një sër coverash. Ajo që është e rëndësishme është vetë fakti se nuk është një artist që mund të ketë shumë klikime siç ka ndodhur me Pararsi që ne kemi plejuar dhe sjell në Fan Day, por është vërtet shumë e këndshme dhe pas këtij apo pas disa coverson të tjerë që mund të bëj, tjerë bindur që do të jetë një ndër emra të përmendur në këtë mini botën që ekziston në YouTube, ku është një garë të mërshme me gjithë personazhet që sjellin cover song. Emri i të cilës është Katja. Katja do të vi tani duke sjell singlin Por Favor në versionin më të ëmbël që e keni dëgjuar ndonjëherë. Shohim bashkë.
been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Edhe një herë tjetër do t'ju bëj këtë ftesën që t'jeni me ne, të bashkoheni me ne në gjithë rrjetet tona sociale, ne jemi në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in e TV Albania. Ju bujrum, harxojeni baterinë tuaj edhe me ne. Tani, sigurisht ne bëjmë nga hera kur sapo lançohet një produksion muzikor, kemi qejf të marrim të mendimet tuaja pa filtra në Facebook apo në Instagram, duke skanuar në mënyrën tonë produksionin muzikor. Një pyetje e thjeshtë, si u duk X këngë nga Y këngëtar apo producent apo ku dëgjon çfarë tjetër, se jo gjithmonë këndojnë këngëtarët. Ju jepni mendimin tuaj dhe ne i lexojmë. Po ka diçka tjetër që dua të shtoj në rastin konkret. New Entry mund të jetë dhe sigurisht do të jetë kënga e MC Kreshës dhe Capital T e lançuar javës që shkoi. Janë këto dy emra që premtojnë shumë edhe lënë vend për kuriozitet në momentin që ata thonë që do të fillojnë në një produksion muzikor me njëri tjetrin vetëm apo dhe me artistë të tjerë. Tani ju mund ta votoni këtë këngë për ta bërë pjesë të chartit muzikor. Ju e dini mjaft mirë që të premte në pjesën e dytë të Fandej ne sjellin 10 këngët më të mira shqiptare nga vendi 10 tek vendi i parë, listuar kështu sipas votave tuaja në intv.com/top 10. Sikundër ky chart muzikor Like Shift Top 10, ku vë kështu përballë njëra tjetrës këngët më të mira shqiptare më të suksesshme të momentit, rivjen sërish ne mund ta ridëgjojmë edhe në një radio në 105.7, ku vijnë këngët të pozicionuara nga vendi 10 tek vendi i parë në 10 të mëngjesit në orën 10 të mëngjesit ditën e diel në një radio. Mos e harroni këtë pas u bëm lëmsh siç edhe po bëhem. Jo më lart se të premte në shkuar, ne ju pyesim për këngën e Capital T dhe MC Kreshës. Që të bëjmë këtë rezumen e punës, në Instagram le të themi 90% komenteve kanë qenë pozitive. Ekziston gjithmonë një 10% që thuhet kot fare kënga nuk pëlqen. Ndërsa si duket përdoruesit e Facebook nuk qenë kanë dhe aq dashamirës të muzikës së Capital T apo MC Kreshë apo edhe vetë produksionet e tyre të fundit, se pjesa dërmuese e komenteve ka qenë negative. Edhe këto që do lexojmë janë negative tani që jemi edhe realist ndër të tjera. Nuk e prisja, unë nuk prisja të ishte kështu lloj komentish, po ja që ti nuk i ndrydh dot kur mendimet e dynjas. Florian Toska thotë s'kam dëshirë ta dëgjoj në fakt, dhe kjo është akoma më keq. Sofia thotë kot fare, kot thotë edhe Merimani, edhe Rama Boz Junior thotë shumë kot, nuk e prisja të ishte kaq kot. Kështu që ekzistojnë dhe nga këto lloj mendimet. Kam përshtypjen dhe kam frikëtem që kësaj here MC Kreshë dhe Capital T nuk kanë bërë atë golin që presumohet të bënin. Unë vazhdoj të kem qef Hatixhen. Do të shkëpik një tjetër Tani ne pothuajse përfunduam Fandej, na ndajnë shumë pak minuta për të mirë pafshim takojmë nesër, po do takojmë deri premte sa që do ju mërzitemi sa s'ka ku të shkojmë. Përpara se të ndajmë dhe përpara se të bëj atë parakalimin tek pjesa e mbetur e programacionit, që sigurisht janë shumë gjëra të bukura që vijnë me shumë dashuri për të zbukuruar pas ditët tuaja dhe për t'ju thënë rini brenda në shtëpi se jashtë do ftoheni do jeni me grip gjithë javës. Kjo është periudha më e mirë e vitit të përqendruar ngrohtë dhe mirë duke pirë çajin në shtëpinë tuaj, e sigurisht duke ndjekur programacionin shumë të këndshëm edhe që vjen në pjesën e mbetur të ditës. Tani, ju lutem të gjithë studentët që duan të bëjnë pjesë e Fandej Talks të shkruajnë se nuk ka dhaj shumë kohë, emër, mbiemër dhe numër kontakti në fandej@tv.al. Konkretisht, po flasim për një target grup caktuar, ku janë gjithë të rinj dhe studentët që duan të takohen me bashkëmoshatarët e tyre, me mua, duan që një pasditë t'ia dedikojnë çfarëdo lloj gjëje që i shqetëson, ëndrat që ato kanë, dëshirat, mundësitë për punë, çfarëdo lloj shqetësimi që gjejnë për ditëshmërinë e tyre, le të vinë, ta komunikojmë dhe t'i ndajmë këto mendime me njëri tjetrin, një ditë caktuar, një pasditë caktuar, dhe ti mund bëhesh pjesë e episodit të radhës të Fandej Talks që më shumë gjasa mund të jetë dhe i fundit, duke na shkruar emër, mbiemër, numër kontakti në fandej@tv.al. Shpresoj se s'bën emailin tuaj në fandej@tv.al. Në pjesën e mbetur të ditës pastaj ka gjëra shumë gallat. Mos harroni një që nga ora 18 diçka e tillë ne postojmë një tjetër pyetje ku ju mund të bëni pjesë me komentet për të lexuar në ditën e ardhshme. Ai Karli është një serial sigurisht përfshin adoleshentë, sidomos këto që nuk rendin së vrapuari kundrejt dëshirave dhe pasioneve që ato kanë. Në 17:00 me shumë situata gëzmore do të vijë episodi i radhës. Pak më vonë, sikundër çdo ditë, ora 18 është për të gjithë ato që dinë të gatuajnë, ato që duan të gatuajnë, dhe që besojnë se dashuria vjen nga stomaku, me laps e letër për të ndjekur çunat. Është Alfio dhe Indriti që vinë në krip dhe piper në kuzhinën e tyre, me një tjetër recetë ditën e sotme, ta nisni javën kështu me diçka të mirë për të ngrënë dhe për të gatuar, pse jo. Tani, pak më vonë vjen edicioni informativ nga Iliri, i news, i quajtur ndryshe. Edhe sot do të nis duke ju shoqëruar për gjatë gjithë javës kolaudim, një format shumë ndryshëm, ku në fokus ka çfarëdo lloj gjëje aktuale, edhe sot do të sjellin çfarëdo lloj gjëje aktuale përfshir politikën, po çështje sociale që kanë ndodhur gjatë fundjavës, po edhe për gjatë ditës së sotme në kohë reale madje. Do të vi Mateo, Vini dhe Marceli, që të tre
Kam përshtypjen se ato do ta kenë vënë pemën sot, kështu që atmosferë festash edhe batuta plot, ju lëm shoqërinë e kolaudim në orën 19:00. Mos harroni, sot ka një tjetër episod të Brusku, ka gjithmonë më shumë situata plot intriga, po të dashurit vërtet në episodin e radhës do të mund ta ndiqni sot në orën 20:00 dhe ora 21:00 është vetëm për filma. Është për filma, për popcorna, për qëndruar ngrohtë me njerëzit tuaj të zemrës. Mos harroni ndiqni dhe filmin e radhës që ne do të film artistik ky fundi që do ta transmetojmë sot në orën 21:00 dhe në orën 23 shumë afër mesnatës vjen Wiz, një serial i cili sigurisht ka bërë shumë zhurmë që në kohën kur është prodhuar, për nga tematikat disi interesante që ai përcjell. Ne këtu ndajmë së bashku një javë sa më të mbar, mos harroni të dhuroni sa më shumë dashuri.